Për sëri në studio për të vazhduar me rrjedhën e emisionit të pas ditës 4 ore, emision që vjen nga hëna deri të premten, e kur jemi të ky orar, zohet qëndroni rezervuar për misafirët pra për bisede në studio. Kemi knajtësin që sot e kemi sekretarin e përgjithëm të organizatës Balli Kombëtar në Mërgim, është zotri Arber Gashi. Mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjej. Do flasim për një temë ku tashmë ka qarkulluar në zorjet social patjetër dhe në lajme të shumta kundrejt lidhjes së Prizrenit. Është patjetër që është paraparë që të mbahet në qershor, por tashmë është shtyr, sa i përket kësaj shtyrje se kush ka luajtur rol në këtë, kush janë delegat deri sa ka arritur dhe kur do mbahet, besoj do na jep informacione pikrisht edhe i nderuari zotri Arber. Pse u shtyha, cili ishte qëllimi realisht dhe kush ishte kryesor që u shty kjo? Mbajtja e kuvendit lidhjes prezente është shtyr për shkak të objektive, do të thotë për shkak të gjendjes që është krijuar pas ngjarjeve në Kumanov, edhe pas këshillimeve që kemi pas me miqtë tonë, të cilët gjendjen momentale konsiderojnë shumë delikate. Kjo ishte arsyeja kryesore për çfarë është shtyr mbajtja e kuvendit lidhjes prezente, por ai do të mbahet së shpejti. Pra këtë iniciativë, që sa është kjo iniciativë për linjën e Prizrenit? Sepse ndoshta e keni bërë me zyrtare pakës më vonë e përgatitjet janë më të kahershme. Po, kjo është e vërtet. Ne jemi duke punuar ka një vit që të mbajmë kuvendin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Vitin e kaluar në një sesion shkencor në Gjakovë, aty ka lindur edhe ideja. Është bashkëbiseduar me shumë intelektualë shqiptarë, është marrë mendimi shumë subjekteve politike dhe të gjithë kanë shprehur dëshirën që t'jenë pjesë përbërse, do të t'jenë në mesin e këshillit iniciator për të mbajtur kuvendin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, sepse ne konsiderojmë që ka ardhur momenti kur çështja shqiptare duhet të shtrohet ashtu si është interesi ynë nacional përmes një memorandumi të shqiptarëve, përmes një deklarate të bashkimit kombëtar të shqiptarëve, përmes një deklarate të pajtimit kombëtar të shqiptarëve dhe përmes një deklarate të vizionit kombëtar të shqiptarëve, i cili gjithsesi është një vizion euroatlantik, vizion demokratik, liberal, edhe i cili përfshin në hapësirën gjeografike ku jetojnë shqiptarët edhe të drejtat e të gjithë qytetarëve të cilët jetojnë aty. Dëshira jonë dhe e shumë tjerëve është që ne të kemë një shtet i cili në të cilin qytetarët e realizojnë vetveten pa marrë parasysh se përkatësinë e tyre etnike, besimin apo përcaktimin politik. Kjo është e mundshme të realizohet sepse ne që jetojmë, po them, ne kushtimisht që jetojmë në perëndim me vitet tona, do të thotë kemi kaluar jetën tonë atje, e njohim perëndimin pak më mirë se sa disa politikanë cilët pretendojnë se njohin gjithçka. Ne e dimë se çfarë mund të realizohet e çfarë s'mund të realizohet. E kemi të qartë se bashkimi i shqiptarëve, bashkimi kombëtar i shqiptarëve nuk e rrezikon askën, përkundrazi krijon stabilitet. Krijon një hapësirë të lirë, një hapësirë liberale, një hapësirë ku çdo njeri mund të realizojë vetveten. Atëherë kush nuk po e kupton këtë, pasi ka shumë kundër tyre? Ata që nuk e kuptojnë, sigurisht kanë interesa për të mos e kuptuar. Me gjithat, ne mendojmë se bashkimi i shqiptarve mund të realizohet në bashkëpunim, por edhe në sqarim të atyre që nuk duan të kuptojnë se për çfarë bëhet fjallë. Shumica prej nesh, ka mendimit të ndryshme, por shumica prej nesh mendojnë se bashkimi i shqiptarve duhet të realizohet në një shtet unitar shqiptar, por gjithsesi demokratik, një shtet i cili respekton dhe në sfondin e tij i mban lart drejtat, mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, përfshi aty çdo qytetar, siç e thash pak më parë, nuk luan rol as pak përkatësia etnike, do të thotë kushdo që jeton në atë shtet, duhet ta ndjejë vetin i lirë dhe duhet të ndjehet i realizuar dhe jo i diskriminuar siç ndodh për shembull tash, ku shqiptarve ju sugjerohet se duke ndenjur kështu si që janë në një situatë mirë me dy republikat lodhëta, me varfëri ekstreme, me papunësit madhe, ata mund të realizojnë vetë vetën. Kjo nuk është aspak një realitet cilin e sugjeron bota perëndimore, as bota euroatlantike, aspak, sepse
një qytetar ka të drejtat e tij që nga lindja. Ajo është në rend parë tatim paguës i shtetit dhe ndaj tij politika ka obligime. Përderisa në perëndim politika e konsideron veten shërbëtore të qytetarëve, te ne pushtetarë e konsideron veten sundimtarë qytetarit. Dhe kjo është dallimi i madh mes atyre që nuk e kuptojnë se pse duhet ndodh bashkimi kombëtar i shqiptarëve dhe atyre që e dinë se bashkimi kombëtar i shqiptarëve është rruga e vetme me të cilin realizohen objektivat euroatlantike nga dishullimi lirik. Përmendët që përgatitjet kanë filluar tashmë edhe një vit janë bërë, si është pritur rreth këtij organizimi, mund na tregosh më gjerësisht? Është pritur jashtëzakonisht mirë. Duke fillu nga në Shqipëri, në ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë, në Maltëzi, në Kosovë, në Çamëri, dhe ku do ku jetojnë shqiptarë, po them, është pritur me një entuziazm të madh, sepse se cili prej tyre ka kapur flamurin për të ecur përpara, për të i flamurive partijak, nuk është, sepse kjo iniciativë nuk është iniciativë vetëm në subjekti politik. Duhet kuptohemi, ne kemi si subjekte politike kemi interesa cilat duhet të realizojmë bashkarisht. Dhe ato interesa kanë bënë direkt me qytetarin kudo ku jeton ai. Do të thotë edhe në dy apo tri republikat aktuale ku jetojnë shqiptarët. Ne kemi interesa dhe ato interesa janë interesa legjitime. Përveç se janë interesa legjitime, ato garantohen edhe me të drejtën ndërkombëtare. Pra, një marrëveshje e shqiptarëve, një kontrat e përbashkët e shqiptarëve, në të cilin kërkesat tona parashtrohen drejt para bashkësisë ndërkombëtare. Ajo kushtimi që quhet bashkësi ndërkombëtare, po them edhe pranë meqve tonë, do të ishte mënyra më e mirë me të cilën shqiptarët duhet ta bëjnë politike në tavën. Pas bashkimit të Gjermanisë, asnjë arsye nuk ekziston se pse shqiptarët duhet të jenë të ndarë. Kufijt ndarës mes shqiptarëve nuk e kanë asnjë vlerë. Ata në realitet i shërbejnë një iluzioni i cili dita me ditë po i shkatron ëndrat e shqiptarëve, po i shkatron perspektivën e tyre ekonomike dhe po ngjall ambicie që kemi besuar se tashmë janë varrosur qysh në vitin 1999, përkatësisht vitin 2001, kur u nënshkrua dhe marrveshja e Ohrit, e cila siç po shifet në realitet, ka vdekur tashmë. Keqësisht. Është paralajmëruar që do mbahet nga data 7 qershore deri në vazhdimsi 10 qershore. Në ndërkohë përmendën në fillim që njëra ndër arsyet është edhe rasti, fatkeqësia e madhe që ndodhi në Kumanov. Ka ndonjë arsye tjetër kundrejt saj apo është kjo primare? Jo, nuk ka ndonjë arsye tjetër, ka arsye të para përgatitjes dhe bashkimit sa më të gjerë të spektrit politik, sepse si që thash në fillim, kjo nuk është iniciativë e cila përfshin vetëm një subjekt politik, por është për të i flamurive partijak. Ne jemi në diskutim e sipër me gjitha partit politike. Deri me tash, ne jemi bashkuar nga gjitha partit, po them nga Partia Socialiste Shqipëris, Partia Demokratike Shqipëris, Balli Kombëtar Demokrat atje, partit tjera politike, bashkësit fetare. E njëta gjendohë në Kosovë nga Partia Demokratike, Lidhja Demokratike Kosovës, Divizia Vetëmendose, Fraksioni Plus, Partia Shqiptare Demokristiane. Po them të gjithë kushtimisht me cilët kemi kontaktuar, jo vetëm se kanë shprehur dëshiren, por edhe janë bashkuar iniciatives, kështu që këte mund të quem një vullnet politike shqiptarëve, e cili donë të realizoj vetë vetën në një marveshje së pari komptare për të pasur mundësi që më pastaj me atë marveshje ose me atë memorandum dalim para bashkësisë ndërkombëtare për të reguar se cili është vizioni ynë, qëfar duam ne, si e shofim ne gadishullin e lirik, si e shofim ne perspektive në mardhënjeve shqiptarëve me fëqinët e tyre, dhe si shofim ne inkuadrimin tonë në bashkësinë evropiane, gjë që është synim e shqiptarëve dhe është synim i drejtë e shqiptarëve, sepse demokracia per se nuk është vetëm një sistem si që kemi mësuar këtu, po ajo mund tjetë demokraci direkte, ku qytetari mund tjetë mund të participoj më shumë se që i lejohet tani. Përmendë gjitha partijë subjektet politike, po cili subjekt politike ka përkrahur më së shumë dhe ka pritur më mirë? Në Kosovë flasim. Unë mund t'ju them me sinqeritet në plotësit gjithë. Nuk do të bënja përjashtime, sepse në realitet gjitha subjektet politike
kushtimisht angazhohen në kuadër të saj. Në kuadër të mundësive tyre, por edhe në kuadër objektivave programore që kanë. Ka disa subjekte politike që nuk e kanë objektiv programor bashkimin kombëtar, megjithatë ka shumë subjekte të cilat objektivi i tyre ka qenë gjithmonë bashkimi i shqiptarëve. Edhe nuk është krim të flitet për bashkimin e shqiptarëve, ajo është e drejtë e jonja, sepse siç ndjen një këtu, ndjen ata në Shqipëri. Unë mund t'ju them, ndoshta për Kurreshin, sa për me entuziazmi më i madh ka qenë në Shqipëri. Kjo është realitet. Do të duke filluar nga jugu i Shqipërisë e deri në veri të Shqipërisë, entuziazmi ka qenë më i madh se sa në Kosovë. Kjo do shta... Pse me ndonë që ka ndonë kjo? Pse ju në vendin tonë pra? Më duke sa ta në më realist, sa i përket trajtimit të realitetit. Janë pjesë përbërse e NATO-s dhe natyrisht kanë një vedije pak më të avancuar politike, mendoj unë. Ajo kanë ndikuar sigurisht, por edhe kanë ndikuar shumë rrethona tjera, sepse me inkuadrimin e Shqipërisë në NATO, via Teodosit, apo jo via ndarësit që njëhet nga viti 1954 e tutje, ajo eksiston vetëm në kokat e disa politikanëve nga dishullin lirik, për ndryshe ajo është gjëzdukur qësh atëherë, sepse aty ndodhi ai ndryshimi madhë, do të shqiptarët që nga jo kohë, apo Shqipëria, kushtimisht Republika e Shqipërisë, është pjesë përbërse e strukturave euroatlantike, ajo ka dhënë kontributin e saj, edhe nuk është kontribut i vogël, por për ka mundësit është kontribut shumë i madhë. Të njëjtën që e kanë bërë shqiptarët e Kosovës, kanë qenë gjithmonë bashkëpunues me bashkësinë ndërkombëtare, pa i përjashtu këtu edhe interesat tjera, kanë qenë gjenerosë, janë treguar shumë të matur, sa i përket trajtimit të pakicave kombëtare cilat jetojnë në Republikën e Kosovës. Ata me këte kanë fitu një autoritet, edhepse ne kemi problemet mëdha brenda, ne jemi të vedishëm për situatën ekonomike, për gjendin cilën jetojnë populli shqiptarë në Kosovë, por kjo ka mundësi të ndryshohet. Ne duhet të bëjmë ndryshimin, sepse është detyra jona të bëjmë ndryshimin, e nuk po të mpresim që miqë tanë në drejtojnë gjithmonë. Ne duhet dalim e projektet tona, para miqëve tanë, për t'ju të reguar atyre se si e shofim ne perspektiven tonë, pa projektet shqiptare, pa pasu ne projekte konkrete me cilat ne e balafaqojmë në rend par vetë vetën, ma pas taj duke e miratuat marveshje edhe bashkësinë ndërkombëtare, nuk ka zgjidhje. Pa tjetër që do arrijet. Në ndërkohë, po përmendim që nga fillimi që është rritur shumë pozitivisht kjo nga gjithë, sa ka arritur numri dhere më tani duke përkrahur këshillin i smëtuar për në bajtjën e kuvendit prizrenit? Dhere më tash kemi një numër mbi 500 delegat. Mbi 500? Do të të problematika është shumë, kemi mbi 500 delegat dhe ne nuk e kemi ndërmend, t'ju thëmë drejtë nëse kushtimisht gjejmë vend të përshtatshëm, ne do t'i thrasim të gjithë, edhe të gjithat atyre që lajmërohen do t'a kenë mundësin t'jem pjesë për bërës ati kuvendi. Ne planifikojmë që kjo kuvend t'jetë disa ditorë. Nuk besoj që mund t'jetë zgjidhja me 3 ditë pasi që nuk del kohë në këtë nëmër kaq shumë. Kjo është shumë e vërtet. Ne kemi planifikuar që dita e fundit t'jetë një ceremoni zyrtare para kompleksit lidhës Prizrenit në Prizren, në pranit qytetarve, duke pas mundësi dhe qytetarë t'jenë pjesë marës një ceremoni e tilë. Por kuvendi si kuvend do t'i zhvilloj punimet për ashtë sa ka nevoj, do të thëtë ne do t'a logarisim kohën, delegatët cilët marrën pjesë, do t'ju japim gjithdo njërit fjallin. Ata do t'kenë mundësi të punojnë në dokumentet cilat, në tekstet e dokumenteve cilat i prezentohen delegatëve, do t'etë në memorandumin e shqiptarve, në deklaratën e pajtimit kombëtar, deklaratën e vizionit kombëtar shqiptarve dhe në deklaratën e bashkimit kombëtar shqiptarve. Sa është e vështirë të krijoni kuvendin e lidhjes së Prizrenit? E vështirë nuk është, sepse ju duhet ta dini lidhja e Prizrenit është një ndjenjë që e ka përcjell kombin ton dhe ka mbajtur gjallë deri më sot. Është një kuvend i vlerave i cili para botës shpalos gjithë atë kulturë të madhe të cilën e posedon kombi shqiptar. Ne nuk duhet harrojmë se rënja identitare e kulturës evropiane është kultura shqiptare. Do të thotë, ne kemi qka japim botës, po dhe bota ka qka merë prej nesh. Do të thotë, ne jemi ata cilët duhet ta kemi vizionin e qartë për atës e qfar duham,
si e duam vendin tonë dhe si duam t'i trajtojmë qytetarët e vendit në të cilin shpresojmë që t'jeti bashkuar dhe të krijojmë një ambient ku edhe refugjatët kushtimisht po sa të afrohen pranë flamurit shqiptarëve të ndjenë vetën të lirë, të ndjenë se shpëtuan nga rreziku. Kjo është ideali ynë. Do të thotë këtë, me qenë se ne si mërgjimtarë, disa përjetojnë në shtetet ku jetojnë, që flamurit të shteteve në të cilët jetojmë identifikohen me vlerat më dha, kushtimisht atë duam edhe për flamurin tonë kombëtar. Pra nga ky koment do kërkohet edhe bashkimi i tokave shqiptare, ndoshta. Natyrisht se ajo do të kërkohet bashkimi i tokave shqiptare, do të ketë shpresojmë një grup punues i cili më pastaj do të marrë përsipër implementimin e dokumenteve bazë, të cilat do t'i nxjerr kuvendi, edhe atë do ta bëjnë bashkëpunim me qeveritë e Kosovës, me qeverinë e Republikës së Shqipërisë, me bashkësinë ndërkombëtare dhe me të tjerët. Unë si ju thash, bashkimi kombëtar i shqiptarëve jemi të vetëdijshëm se është një proces. Jemi të vetëdijshëm se për bashkimin e shqiptarëve kërkohet punë, kërkohet edhe sqarim i opinionit publik se çfarë në realisht po ngjet. Nuk po ngjet asgjë kundër askujt. Ne duam të realizojmë interesin ton duke i kënaqur gjithë të tjerë përreth. Do të thotë nuk ka armiqësi në bashkimin e shqiptarëve ndaj askujt. Realizohet vetëm një ideal, një kombi i cili është shtypur padrejtësisht, është ushtruar dhune e të mërshme ndaj tij, është ushtruar gjenocid ndaj tij për shekuj të tërë dhe tani ka ardhur koha që ne ta realizojmë vetveten. Realizimi interesave tona kombëtare nuk cenon askënd, përkundrazi përmbush një ideal të një Evropë të bashkuar, sepse nuk mund të ketë Evropë të bashkuar me shqiptarë të ndarë. Ndërkohë, çka pas këti kuvendi? Pas këti kuvendi duhet të punojmë në implementimin e ti, të punojmë së bashku me qeverinë e Kosovës, me qeverinë e Republikës e Shqipërisë, me bashkësinë ndërkombëtare dhe me gjithë të tjerë të cilët janë involvuar, po dhe me fqinjet tonë. Edhe atyre duhet të sqaruar se bashkimi i shqiptarëve nuk i rrezikon ata. Përkundrazi, ne, si që dim, kemi pasur një armiqësi të madhe me shtetin sërb. Realiteti është se problemi shqiptaro-sërb nuk është problem historik, nuk është as problem i konfliktit religios, problemi shqiptaro-sërb është problem i interesave rusë-sërbe në Mezdhej dhe në Gadishull dhe në Ilirik. Do të thotë, ne nuk jemi pushtues tokave të tyre, nuk bëhet fjalë për krijime të Shqipërisë madhe apo diçka tjetër, se sa do të madhe ta bëni, ato nuk mund ta bëni të madhe siç ka qenë. Kjo është realiteti. Shqiptarët kërkojnë që të realizojnë vetë veten aty ku jetojnë. Dhe ajo është e drejtë e tyre legjitime e garantuar me drejtën ndërkombëtare. Më shumë s'po kërkojnë. Është para parë nga ana juaj se kur do mbahet, do shtyhet shumë? Jo, nuk do të shtyhet shumë, do të jetë po them në një periudhë 2 mujore, 3 mujore do të jetë kështu, do të ndodhë kuvendi lidhës shqiptarët prizrejnë dhe do të juftojmë të merë një pjesë edhe ju si media. Pa tjetër do jetë knaci e madhe. Në ndërkohë nëse do keni ndo një penges nga organet e rendit apo politika aktuale, qëfar do ndërmerni? Nuk besoj se do të ketë ndo një penges nga organet e rendit, sepse nuk kanë asë një arsye të apengojnë. Nuk besoj se dhe politika aktuale kanë ndo një interes të apengojnë. E vërteta është se ndoshta interesat e ngushta politike kanë dëshirë të ndikojnë, por e kanë të kotë. Ju a them drejtën e kanë të kotë, sepse koha po e kërkonë, nuk është diçka që ne po e imponojmë, po koha është e tilë, i ka ardhur koha disa proceseve cilat duhet ndodhin. Shqiptarë din të artikulojnë kërkesat e tyre dhe përmes politikës. Ata nuk kanë nevojë të vriten për ditë për të artikulu një kërkesë që është e drejtë. Ajo është e drejtë e tyre për të jetuar të bashkuar. Askush nuk ka të drejtë të kërkojë për shqiptarëve të jetojnë të ndarë. Askush. Edhe këte nuk e ka bërë askush. Unë nuk kam dëgjuar ndonjë politikan të huaj që më ka thënë se kufiri me shqiptarëve ka vlerë. Asnjë. Nuk kam dëgjuar kur. Unë nuk di kur po e marrin në politikanët tanë një ndjenjë të tilë, apo nga ka lindura e ndjenjë. Këta duhet të adin që Jugoslavia ka vdekur kaherë, marveshe e Ohrit vdic tashmën Kumanov, kanë vdekur dhe shumë gjëra tjera cilat nuk kanë krijuar vlera edhe perspektivë, jo vetëm për shqiptarë, pas për fqinjët tanë, sepse kjo gjendje, si që kemi tani, kjo është gjendje cilë nuk mund të bëjmë më. Shqiptarët sot mbajnë dy qeveri, plus një gjysë me qeverije në Macedoni. Po të logarit një numër në ministrave është më shumë se sa që banë Republika Federale Gjermanisë.
do të thotë një kombi po imponohet të mbaj një dy pushtete e gjysmë pa asnjë arsye. Ne kemi mundësi tjera, sepse nuk është interesimi nacional të kemi dy qeveri, apo tri qeveri. Ne kemi interesi të bashkohemi, ta kemi një qeveri. Kjo është ajo që e duam ne, sepse është në rëndë parë interes financiar. Le ta kupton çdo kush, nuk mundet askush për nesër kujt financojmë diçka që kemi mundësi ta financojmë. Është e tepërt. Çfarë është e tepërt? E tepërt është mjafton ta kemi një shtet, për atë kanë luftuar gjithë, për atë kemi derdhur gjak dhe këtë do ta themi botërisht. Një ndër arsyet është edhe Kumanova, ajo e cila ka shqetësuar gjithë shqiptarët anë kënd botës. Si e komenton ju? Ata djem janë flamuri shqiptarëve. Ju them kushti me kështu, sepse ngjarja në Kumanov nuk mund të cilësohet asë si ndryshe, sepse Kumanova, jo vetëm se është banuar me shqiptar, po ne e dim fare mirë se çfarë ka përjetuar në vitit 1912-1913. Do të është vendi ku janë bërë masakrat më të mëdha kundër shqiptarëve, dhe kjo që fa ndodhi tash, është një ripërsëritje në miniaturë asaj çfarë shqiptarëve ju është shkruar gjatë historisë. Pra, këta djemë shkuan atje, arsyet kanë qenë thellësisht patriotike, për atë arsye kanë shkuar, për atë arsye dhe kanë vdekur dhe kanë luftuar aty. Ata nuk kanë mund të pajtohen më me gjendjen e shqiptarëve që jetojnë në ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë. Është një gjendje në të cilën ata nuk kanë zë politik. Kushtimisht, asë pozita e as opozita nuk kanë dhier një kërkes reale me dalë para faktorin ndërkomtar dhe pranë qeveris së Shkupit. Ata nuk janë të realizuar as pak. Ata jetojnë një sistem i cili i përngjet sistemit të Miloševićit në vitet 89-88. Dhe ajo është gjendja në cilën ndodhen ata tash dhe ajo gjendje nuk mund të jetë gjendje cila jep shpresë për tjetuar. Pra, lufta atje është bërë, është pushtëzuar nga gjendje politike cilën e kanë shkaktuar forcat qeveritare tani, që e mbajnë qeverin përfshi aty edhe forcën shqiptare BDI, e cila për interesa të mbajtjës e pushtetit, ende po e mbajnë të gjallë një diktator në gadishullin e lirik. Unë ju falenderoj shumë që keni gjetur sot kohë të jeni me ne, na ndëruat me ardhjën tuaj në emisionin e pasdites katror dhe ne jemi në projekte të rrade, zotë Rjarver. Ju falenderoj shumë, ju përshëndes dhe juftoj të jeni pjesëmarrës në kuvendin e lidhjes shqiptare të prezidentit. Edhe njëherë them që është knaçia jona. Faleminderit. Miq të dashur, ne arritëm deri tek minutat e fundit për bisedën e rezervuar në studio, por shkëputim për pak çaste dhe rikthehemi përsëri në studio për të vazhduar me rrjedhën e emisionit pasdites katror. Mos harroni, jemi live në First Channel dhe vazhdojmë deri në ora 20.